Blerja ushqimeve me listë nuk është e panjohur për qytetarët dursak. Në lagjë numër 8 të qytetit, ajo shndruan në një mënyrë jetese. Ky çift bashkëshortësh ka një dyqan të vogël ushqimor, të cilin përpiqen të nxjerrin të ardhurat. Ata tregojnë se më shumë se sa shisin produkte, I japin shpesh herë dhe falas, pasi varfëria është ulur këmkryq midis banorëve të kësaj zone. Ata shprehnë se familjarët përpiqen të sigurojnë vetëm produktet bazë, pamundur të shlyejnë më pas detyrimet. Situata e krijuar nga COVID-19 duket se ka përkeqësuar gjendjen, duke bërë që blerja ushqimeve me listë të jetë e vetmja rrugëzgjidhje për këto familje që nuk mund të sigurojnë të ardhurat as për minimumin jetik. Dhe sa s'punon, çfarë do marrë? Po me listë do marrë. Me listë. Edhe në të kenë bukë, se ja shikoj të bukë, se sa hanë bukë. Në krahasim me një vit më parë, është rritur? Po ka ditën ditë, vjen poshtë i këne. Më shumë. Ka më shumë që marrën me listë. Më shpërë, ne kemë presi, ne s'kemë këtja për në ushqime. Ushqime, ushqime. Ushqime. A rritë të shlujnë borgjët? Po ja. Jo, jo. Pandemia e ka rënduar situatën. Po, po, një shumë. Lagja numër 8 nuk I përket zonës rurale, ku mundësitë për punësim janë edhe më të pakta. Ajo ndodhet vetëm pak kilometra larg qendrës së qytetit. E megjithatë, blerja ushqimeve me listë në dyqanet e vogla të zonës është e vetmja frymarrje për këto familje që pas tërmetit të një viti më parë u përballën me situatën e krijuar nga COVID-19, duke u zhytur më thellë në varfëri.